Për te i fjalimeve të shumta, unë dua t'ju them sot dy fjalë zemre. Çdo i ri sot ka vetëm dy rrugë. Ose të largohet nga Shqipëria, t'uli kokën, të pranoj të bëhet pjesë e kësaj qeverie, dhe të punësohet në shtet me 300.000 lekë rrogë, duke u bërë pjesë e kësaj fasade. Kjo është rruga më e thjeshtë. Kam zgjedhur të përballem, kam zgjedhur të luftoj këtë sistem të qelbur. Dhe me sa shoh unë nuk qek kam vetëm, por me mira e mira njerëz mrekullueshëm. Ju faleminderit që s'mbas keni lënë vetëm. Ky burr bën ndryshimin. Doktor, prind ndryshimet. Faleminderit.